Netapăm câtă, ică-se! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Școala tine! Spectro, creatures of mind, creatures of mind. Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the fly. Ică zi! Spectro, Spectro. Pregătiți-vă pentru perpede. Gjeta e përzgjedhur, të urdhëroj tani që t'i shkatërrosh që të gjithë, bëje volimin tënd! Shumë bukur! Më në fund e ardhikua që lideri tyre të shfaqet, le të shkojmë! Tani! Çfarë fuqie të mërshme! Hey! Çfarë po ndodh këtu? Hapësira! Duket sikur po përsyhet. Roland! Të rriqu tani! Svarritësit po mundon të hapi një portal. Nëse ata ja dalin, do të hapi një port rrjedhëse, duke lejuar një numër svarritësish të rinj në sistemin e Nana Hero. Roland! Më dëgjon? Jeni rrezik, tërhiqu, tani! Më fal, Gina, nuk është aq e lehtë. Nëse nuk kujdesem tani për këtë zvarritës, ai do të më shtuk përgjithmonë. Nëse ky nuk është momenti i dur, atëherë kur është? Roland, më dëgjo pak. Portali është pothuajse i hapur. Ti duhet të lirosh formën tënde përfundimtare, por prit për Ginën të dërgoj koordinatat. Në rregull, shumë e qartë. Merre këtë! Portali u mbyll. Nuk ka mbaruar ende. Komandu, le ta dërgojmë këtë mbeturinë në shtëpi. Fitoria do të jetë jona. Le ta bëjmë këtë. Ikëze!